Ministri Teknik i Drejtësisë Gazmend Bardhi kundërvihet vullnetit të kryeministrit Edi Rama, i cili u kërkoi dorëheqjen drejtuesve të hipotekave. Janë paraqitur disa dorëheqje, por të gjitha pezullohen deri në një verifikim 10 ditor. Zyra qendrore e pasurive të paluajtshme me inspektorët e Ministrisë së Drejtësisë do të kontrollojnë punën e regjistruesve në 6 muajt e fundit dhe do të evidentojnë nëse ka pasur shkelje. Kjo masë vjen në kuadër të detyrimit moral dhe ligjor që kanë autoritetet publike, që kur konstatojnë shkeljet të drejtave të qytetarëve, të mos pranojnë dorëheqjen e zyrtarëve, por t'i bëjnë ato t'i nënshtrojnë pasojave që parashikon ligji, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Drejtësisë, ndërkohë që regjistruesit përkatës janë të pezulluar deri në përfundimin e hetimit administrativ. Duke sjellë në vëmendje argumentin e kryeministrit për dorëheqjet e kërkuara, Ministri i Drejtësisë thosë se zyrtarët publik që cenojnë interesin e qytetarëve shqiptar apo që kryejnë shkelje të ligjit dhe të drejtave të qytetarëve deri në nivelin e talljes kolektive me ta, nuk mund të largohen me akt digniteti siç është dorëheqja. Largimi i tyre nga detyra duhet të jetë një përpjekje autoriteteve përgjegjëse për të zhdëmtuar cenimin e dinjitetit të qytetarëve, duke i larguar këta zyrtarë me masë disiplinore shkarkim nga detyra, apo duke përcjellë informacionin për shkeljet e tyre në organet kompetente, thot Bardhi. Kjo është sipas tij rruga që do të pengonte rikthimin politik të tyre në funksione publike në administratë shtetërore, duke u bërë kështu premisë për cenimin e interesit të qytetarëve për sërinë të ardhmen.